Gjunjohi me përmbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7. Sekretari i Përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara apelon për rëndësinë e zbatimit të marrëveshjes së Prespës. Gjatë konferencës për paqen dhe zhvillimin e qëndrueshëm në Athinë, Antonio Guterres deklaroi se marrëveshja jo vetëm që zgjidhi mos marrëveshjen për emrin, por hapi mundësi të reja e rritje, shkëmbimit të kontrolluara dhe partneriteti rajonal. As we mark this milestone, we must find ways to recommit to the principles that drove these vital achievements by fostering an environment of trust and mutual understanding. By promoting cross-border cooperation for sustainable investments, social inclusion and environmental protection, and by standing united in the pursuit of a brighter future for the region and the world. Ndërsa përkujtojmë këtë ngjarje të rëndësishme, ne duhet të gjejmë mënyra për të përkushtuar ndaj parimeve që çuan në këtë arritje etike. Ne do ta bëjmë këtë duke ndërtuar një midis besimi dhe mirëkuptimi të ndërsjellë, duke promovuar bashkëpunimin ndërkufitar për investime të qëndrueshme, përfshirje sociale dhe mbrojtje të midisit, deklaroi Antonio Guterres. Pak ditë më parë, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës paralajmëruan rëndësinë e zbatimit të marrëveshjes dhe ndëshkimet që burojnë prej shkeljes së saj, duke cilësuar si moment të rëndësishëm për paqen në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Marrëveshja e Prespës është kthyer në qendër të vëmendjes pas fitores në zgjedhjet e VMRO-DPMNE-s. Ndonse kanë planuar se respektojnë si detyrim ndërkombëtar krerët më të lartë të shtetit, kanë deklaruar se nuk ndihen të detyruar të cilësojnë emrin e Maqedonisë e Veriut në identifikimin e tyre personal. Maqedonia e Veriut është një hap larg krijimit të kabinetit të ri qeveritar. Histria Mickovski dërzoi në kuvend propozimin për kabinetin dhe programin. Ai premtoi rimëkëmbje ekonomike, luftë kundër korrupsionit, fokus tek të rinjtë. Mandatari për kryeministër tha se planifikon të zbartë se cilin keq përdorim që është bërë në 7 vitet të kaluara dhe se me këtë do të merret personalisht. Pres luftë pa kompromis ndaj krimit të korrupsionit të secilit lloj. Nuk do të ketë tolerancë pa marrë parasysh nga cila parti politike vjen keq përdorimi ose autorizimi i cilit do personit emëruar, tha Histria Mickovski, i mandaturi për kryeministër i Maqedonisë së Veriut. Plani i qeverisë Mickovski të shpërballur me kritikat e LSDM-s. Sipas partisë më të madhe opozitare maqedonase, i mandatuar i qeverisë së re nuk ka plan konkret për rritjen e pensioneve, për të parandaluar rritjen e çmimeve dhe as për realizimin e interesit strategjik, antarësimin në Bashkimin Evropian. Edhe potenciali i kuadrove që ofrohet absolutisht nuk mund të përgjigjet pritshmërive të qytetarëve dhe as premtimeve që u dha në zgjedhje, u shpreh Oliver Spasovski, koordinator i grupit parlamentar të LSDM-s. Seanca për votimin e qeverisë së re dhe programit të saj pritet të mbahet në fundjavë. Debati mund të zgjasë më së shumti 2 ditë. Maqedonia e Veriut ka hyrë në fazën Portugalit të emergjencës për shkak të temperaturave të larta. Qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut me kërkesë e Ministrisë së Shëndetësisë dhe rekomandime lidhur me valën e re të nxehtit që nga kjo e mërkur deri në fundjavë do të përfshijë të gjithë vendin. Qeveria miratoi rekomandimet e Ministrisë së Shëndetësisë për lirim nga detyrimet e punës për grupet më të rezikuara të popullsisë, konkretisht gratë, 7 zëna dhe persona mbi 60 vjeç. Në institucionet e kujdesit për fëmijët mos të praktikohet aktivitet fizik dhe fëmijët mos të nxirren jashtë në periudhën nga ora 11 deri në orën 17. Njësitë e vetë qeverisës lokale, kryqëzuar dhe qendra sociale, rajonet e prekura nga valja e nxehtit, të ofrojnë ndihmë për personat e vetmuar, të moshuar, të papuqishëm dhe të pastre. Rajoni. Forcimi i bashkëpunimit dy palësh dhe integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian diskutohen në takim mes presidentit të Shqipërisë Bajram Begaj me homologun e tij gjerman Frank-Walter Steinmeier. Gjatë takimit dy presidentë folën në lidhje me forcimin e bashkëpunimit dy palësh. Begaj falenderoi presidentin Steinmeier për kontributin në forcimin e marrëdhënieve dhe partneritetin mes tyre. Roli i Gjermanisë në Ballkanin Perëndimor është i pazëvendësueshëm përballë sfidave që kompromentojnë të ardhmen euroatlantike. Duhet bashkëpunimi ngushtë rajonal. E ardhmja europiane udhërfyes për Begati në rajonet, apelon Bajram Begaj. Gjykata kushtetuese e Shqipërisë vendosi lërë një afat deri në 21 qershor ankimuesve që e kërkojnë pezullimin e ligjit për tatimin e profesioneve të lira që të paraqesin argumente pashtes, pasi nga padia e depozituar nuk evidentohen pasojat të pariparueshme. Vendimi përfundimtar, nëse do të shfuqizohet apo jo ligji për tatimin e profesioneve të lira, do të merret më 25 qershor. Seanca në gjykatën kushtetuese ka zgjatur shtator, ndërsa gjykata vendosi të refuzojë miratimin e kërkesës për shfuqizimin e pjesëshëm të disa nenëve në ligjin për tatimin mbitar. Dorat deri në marrë një vendimi përfundimtar. Ankimuesit kërkohen shfuqizimin e ligjit me argumentin se është diskriminues, rëndon shtresën e mesme dhe nuk është të përputhje me kushtetutën. Opozita në Shqipëri argumenton dhe njëherë votën e saj kundër projekt ligjit për tatimin e profesioneve të lira. Në pritje të vendimit të gjykatës kushtetuese, deputetja Emilia Koliqi tregon arsye se pse ky ligj është i pazbatueshëm. Por një kohë që ka një paaftësi për zbatimin e ligjit nga ana e administratës statimore, ai ka
ka fillu veprimin për të gjithë shërbimet profesionale. Deputeti e presë administrata ka një paftësi për të zbatuar ligjin dhe shtoi se është treguar një paqëndrueshmëri e sistemit fiskal. Ligjet fiskale të kësaj qeverie për ditë më shumë edhe gjatë gjithë periudhës kanë patur ndryshime, duke mos kriju një siguri për të gjithë taksapagusit dhe bizneset në punën e tyre. Edhe ky ligj tregoi këtë pasiguri dhe për më tepër edhe një jo qëndrueshmëri të sistemit fiskal. 8 plane lokale të përshtatjes ndaj ndikimeve të mundshme të ndryshimeve klimatike në Shqipëri u diskutuan në një konferencë të organizuar nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit dhe Programi Kombeve të Bashkuara për Zhvillim. Ministria e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro theksoi urgjencën e adaptimit lokal ndaj klimës dhe rolit kritik që luajnë këto plane në ndërtimin e komuniteteve të qëndrueshme. E pagzuan vitin 2024 si vitin e pyjeve me një program pyllëzimi dhe sensibilizimi në të gjithë vendin me 50 bashki pjesëmarrëse, 156 aktivitete pyllëzimi dhe rreth 300.000 fidan të mbjell në vetëm 4 muajt e parë të këtij viti, tha ministri Kumbaro. Kryeministri i Shqipërisë është bashkuar nismës së ndërmarrë nga institucionet për durimin vullnetar të gjakut. Edi Rama duroi gjak në ambientet e kryeministrisë së bashku me një pjesë të punonjësve të administratës. Në këtë moment ai kishte edhe një mesazh për të gjithë ata persona që e kanë të mundur të durojnë gjak. Dhënia e gjakut nuk është vetëm ndihmë jetike për ata që kanë nevojë, por është edhe ripërtritje për ata që e japin. Ndërsa përfaqësues nga Ministria e Shëndetësisë tregojnë mbi dobin që ka dhurimi i gjakut tek personat që janë në gjendje të dhurojnë në baza të rregullta. Një studim me evidencë shkencore që është bërë nga studiues të huaj kanë treguar që nëse dhurohet gjak për 6 vitesh në mënyrë të rregullt dhe periodike një herë në 6 muaj, atëherë mbrohen me 95% për sa i përket sëmundjeve kardiovaskulare dhe neurologjike duke u krahasuar me ata që nuk dhurojnë gjak. Ndoqët për mbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.